Të nderuar teleshikues të pasqyrës shqiptare, mirëdita dhe mirë se erdhët në minutat e misionit tonë të 341. Pjesën e parë të tij ja kemi kushtuar situatës në tregun e pronave të patundshme këtu në Kanada. Ndërsa pjesën e dytë, kronikës nga Tirana për filmin më të fundit të shfaqur atje, Ne dhe Lenini. Por në fillim, në vazhdim të ciklit me këshilla financiare nga specialistja e fushës Fioralda Beneja, le ta ndjekim atë me këshillën e radhës mbi planifikimin financiar. Shikim të këndshëm. Në kohët e sotme moderne, është tepër e rëndësishme të kesh një planifikim financiar të plotë.